Vetëm pas 5 muajsh, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka kthyer përgjigje të pakënaqurve të Partisë së Drejtësisë, të cilët në një kuvent zgjedhor kishin shkarkuar kryetarin Ferit Agani dhe zgjodhur si kryetar të ri Sulejman Çerkezin. KQZ ka njohur si kryetar Ferit Aganin, por ja ka anulluar këtij të fundit disa vendime në lidhje me disa shkarkime në strukturat e partisë, duke e përballur përsëri me grupin e të pakënaqurve. Agani është shprehur për Tribuna Channel se e ka mirëpritur këtë vendim që sipas tij është i vonuar, por ai ka treguar mëshirë për antarët që shkarkuan, duke thënë se nuk do të marrë iniciativë për t'i dëbuar nga partia. Kryetari i PD-s ka bërë të ditur se do t'i ftojë ditën e premte të gjithë kryesinë në një takim. Ne do të konvokojmë këtë mbledhje, pra do të thrasë këtë mbledhje dhe në të do të ftohen të gjithë antarët, edhe ata të cilët kanë qenë pjesë e kësaj përpjekje jo statutore dhe jo ligjore, në mënyrë që së bashku ta diskutojmë situatën. Ndërkaq Agani e ka mbrojtur deputeten e vetme në kuvendin e Kosovës Labinote Demi Myrtezi, duke thënë se kjo e fundit ka qenë besnike ndaj tij dhe nuk ka qenë e pranishme në kuvendin zgjedhor që u mbajt nga grupi i të pakënaqurve. Por marrveshja e demarkacionit me Malezi duket se do të përplas Aganin me deputeten Myrtezi. Sipas mediave, deputetja e PD-s është shprehur kundër miratimit të marrveshjes së demarkacionit, por Agani ka mendim tjetër në lidhje me këtë çështje. Sipas tij marrveshja e demarkacionit duhet të miratohet në kuvendin e Kosovës. Mendoj se partia ka një qëndrim shumë të qartë politik se çështja e demarkacionit dhe raporti i qeverisë, propozimi i projekt ligjit për ratifikimin e demarkacionit me Malin e Zi duhet të hidhet në votim në kuvend të Kosovës dhe duhet të votohet. Mendojmë se kjo është interes i Kosovës, është interes i popullit të Kosovës, qytetarëve të vendit. Ai thotë se deputetja ka të drejtë të ketë mendimin e saj personal, por është e rëndësishme që të marrë vendim në pajtim me organin më të lartë të Partisë së Drejtësisë. Unë uroj që ajo të merë vendim si do të jetë në pajtim me vendimin e organit më të lartë të Partisë së Drejtësisë. Por gjithmonë do të kemi mirë kuptim edhe për atë që për argumentet që shtrohen si të kundërta në këtë situatë, por thashë edhe një herë, vlerësimi i përfundimtar pastaj do të mbetë mbi organet e partisë për të vlerësuar. Mandati i Ferit Aganit si kryetari i PD-s do të vazhdojë deri në vitin 2019, ndërkaq kryetari që u zgjodh nga grupi i të pakënaqurve Sulejman Çerkezi është shprehur për mediat se nuk do të heqë dorë nga përpjekjet e tyre me një përgjigje të KQZ-s.